Presidenti i Komitetit Olimpik Kombëtar Shqiptar Fidel Ylli, një herëzimisht kampion i mundjes klasike në vite, sot në Shkodër për ditën olimpike, atmosferë festive. Kam emocion sa herë vinë Shkodër, sepse Shkodra është një qytet dashamirës për sportin. Dhe është në objektivin tim si presidenti Komitetit Olimpik që ta gjallërojmë lëvizjen olimpike dhe sportive në Shkodër. Me projektin ekipeve sportive që shumë shpejt në muajt në vazhdim, ne do të kemi ekipe voleboli për shkollat nëndvjeçare, vajzat djem, në shkollat e mesme, në universitete, në gjithë qarkun e Shkodrës. Ne do t'i japim live gjitha këto ndeshje për t'i treguar opinionin publik që jeta në qytetin e Shkodrës ka filluar gjallërohet në përmjet sportit. Dhe mendoj që sporti në Shkodrë duhet t'jetë në majën e gjërave e vendeve më të rëndësishme që duhet t'ketë qyteti. Se Shkodra ka furnizuar Shqipërinë me sportet, me të gjitha sportet, me mundësa, me boksier, me atlet, me notar, me ciklista, me peshngrica, me basketbolista dhe voleybolista. Dhe mua së më vjen mirë që ekipi Shkodrës, që ka furnizuar ekipet e Tiranës me basketbolista, sot 5 basketbolista janë të huaj. Kjo është e pafalshme. Ne duhet sportistët e Shkodrës përfaqësojnë Shkodrën. Mund të jetë një sportist i huaj, dy, po jo 5, pra gjithë ekipi me të huaj. Kjo nuk më duket normale, pra ndaj ne do të mulim këmbë që vëmendja e qeverisë, vëmendja e bashkisë, vëmendja e ministrisë, pra ndaj ka ardhur sot zëvendësministri i sporteve për të parë gjendje reale këtu në Shkodrë që ne të kemi mundësi këta të rritë i largojmë nga alkoli, nga duhani, nga droga, nga vezet e këqija t'i afrojmë afër palestrave. Dhe unë isha dhe para një muaj ku vetë biznesi privat në Shkodër ka bërë një qëndër përsa i përket tenisit. Qëndra tila Shkodra ka shumë nevoj, jo vetëm për tenisin, po dhe për basketbolin dhe për voleybolin dhe për mundjen që është shumë e rëndësishme. Dhe mendoj që kjo ditë olimpike në këtë ditë të luleve sot në qytetin e Shkodrës do të jetë një augur i mirë që edhe vëmendja jonë do të përqendrohet tu tek sporti shkodran. Zotë Ylli, ka pasur shumë komente në lidhje me buxhetin e sporteve. Ju keni qenë një nismetar për të rikthyer ligjin e sponsorizimeve. Çfarë bëhet me projektin tuaj? Të jeni të sigurt që edhe me ardhjen e zëvendësministrit ne do të iniciojmë dhe ligjin e sponsorizimeve dhe ligjin e kompanive të basteve, pasi bastet jo vetëm Tiranë, por edhe në Shkodër sot lulzojnë. Dhe i ka rruga, i ka njerëz anonim dhe sporti smerë asnjë lek. Ne duam që këto t'i kontrolloj shteti, se kompani basesh ka në Francë, ka në Gjermani, ka në Itali, ka në Greqi, ka në Suedi, ka në Angli, ka në gjithë Europën, që janë shtetet fuqishme dhe arktojnë të ardhura miliona dolarë nga kompanitë e bashkë. Ne jemi shtet ka që i pasur sa t'ja lëmë rrugës dhe mos i marri sporti këto para, pra ndaj ne duam t'a sensibilizojmë opinionin publik, qeverin që këto të rikthehen, po jo në përmjet salonave, jo makinetat, po kompanit e baste online, shteti ka për të marrë para dhe do t'ja api rinis dhe sportit, që do thot ne mund marrë në rreth 30 milion dolar, ne nuk mund të rrim në lëmosh, t'i kërkojmë lëmosh qeveris çdo vit, se na ulën buxhetet, por ne me të ardhurat dytësore, duhet t'ja api në rinis të mbushen pallatet e sportit dhe palestrat. Të ne mendojmë që duhet në përmjet medjave të sensibilizojmë opinionin publik, sporti duhet meritoj një vënd të rëndësishmë shëgjërinë shqiptare. Shqipëria nuk mund të krenohet mas një gjë tjetër, me sport, me turizm dhe me art dhe me kultur. Këto janë gjërat rëndësishme që duhet i ketë qeveria në fokus. Fa që vine gjithmonë me knasin Shkodër, duhet jetë sporti Shkodranë në fokusin e kokëshit? Ne dhe prania ime dhe në qendrën që u bë për tenisin dhe në takim që kam pasur me kryetarin e bashkisë Shkodrës, me kryetarin e bashkisë Macit Madhe, në gjithë qarkun kam ardhur deri tani si president i Komitetit Olimpik 3 herë, sepse fokusi im është Shkodra, është djepi sportit. Sportistët shkodranë kanë furnizuar Shqipërinë me sport dhe të katadiset sportin në këtë derëgje. Unë nuk e imaginoja dot, por jam i bindur, po të bashkohen të gjitha energjit, bashkia shumë rëndësishme në Shkodër. Duhet ta kthej vëmendje kryetarit bashkisë sapo zgjedhur nga sporti në Shkodër.
Ministria është shumë rëndësishëm dhe pushteti qendror shumë i rëndësishëm, po jo më pak dhe Komiteti Olimpik. Jo vetëm me organizimin e ditëve olimpike, po dhe me projektin e ekipeve basketbolit, volebolit, ne do t'i japim gjallëri jetës sportive në Shkodër dhe do t'i tregojmë që ky projekt do fillojmë me volebol dhe me basketbol, po do t'i tregojmë të gjithë klubeve të bëjnë gati me burimet njerëzore, me trajner, që vitin e ardhshëm ne të kemi mundësit të fusim dhe sportet tjera përveç basketbolit dhe volebolit. Do t'i ju i falemderit. Ishte kënaqësi dhe për ju gjallë.